Gjykata penale sot shpalli vendimin për të akuzuarit në rastin Trust, ku dënoi me 6 vjet burg të akuzuarin kryesor Seat Koçan dhe me 3 vjet burg të akuzuarin e dytë Vasilia Viroviçin. Të dy ishin të paditur në rastin Trust për keqpërdorim dhe falsifikim dokumentesh dhe për pjesëmarrje në tenderin për gërmimet në minierën e Suhodolit. Ndërsa i akuzuari i tretë u lirua nga akuzat për shkak se veprimet e tij nuk paraqisnin vepër penale, sipas gjykatës Lidia Trajkovska-Zimbovska, e cila është kryetare e Këshillit Gjyqësor për Lëndë. Në rastin Trust ishin të akuzuar 3 subjekte juridike dhe 3 subjekte fizike. Bëhet fjalë për firmat Transmet regjistruar në Shkup, Silex regjistruar në Kratov dhe Vato në Strumicë. Gjykata gjithashtu vendosi që të konfiskohet pasuria prej 17 milion eurove që të kthehen në buxhetin shtetror. Prokurori i Prokurorisë Speciale Publike Gavril Bubevski tha se janë të kënaqur nga vendimi i gjykatës për konfiskim, sepse për herë të parë konfiskohet pasurinë në lartësi të shumës së plotë të tenderit. Sipas Bubevskit, tashmë janë siguruar 90% që duhet të konfiskohen në pasuritë të tundshme dhe të patundshme. Të akuzuarit Seat Koçan, Vasilia Viroviç dhe Safet Vatiç, para gjykatës, seancën e kaluar u shprehen se nuk ndjejnë faj për veprën për të cilin akuzohen. Koçan në fjalën përfundimtare tha se nuk ndjehet fajtor, sepse nuk ka pasur kurfarë qëllimi të shkel ndonjë ligj. Edhe Aviroviç në fjalet përfundimtare u shpreh se nuk ndjehet fajtor për veprën për të cilën akuzohet. Sipas tij, akuza është e pabazë dhe plotësisht e ka rrezikuar gjendjen e tij shëndetësore. I akuzuari Vatiç në fjalën përfundimtare gjithashtu tha se nuk ndjehet fajtor dhe pret të miratohet shfaqësimi. Sipas akuzës, të dyshuarit kanë formuar konsorcium dhe me dokumente të rrejshme kanë marrë tenderin për gërmimin e zgjyrës në Reg Bitola.